Prapë jam ka kthena. Një çështje tjetër që është kam interesën shumë. Edhe për punë vendosjes taktikës para zgjedhore. A mundemi me garantu që s'kan me qenë krejt zgjedhjet një farë dueli i madh virtual nërmjet Albin Kurtit edhe Vjosa Osmanit? Apo s'mundemi me ju shmangë si saj? Dy politikantë ma të fuqishëm të gjeneratës janë prish nërmje vete edhe ajo ka me kërsit dika. Kështu. Mendoj që për momentin, unë nuk besoj që do të ketë luftë virtuale, apo edhe mediale në brenda në studiu tuajën apo dikun tjetër, por për momentin jemi duke e pa në çfarë drejtë është opozita. Që i bjen? Që i bjen kështu. LDK-ja mirët me PSD-n, PDK-ja mirët me LDK-n. Do me thonë, ja kjo është drejtja e opozitësët. Nuk bisedohet për vendin e parë. As nuk bisedohet Kurti që do të merret me dikë që ka bashkëpunu, ka qenë presidente, ka qenë koalicion me neve. Unë mendoj që lufta do të bëhet për vendin e dytë dhe për vendin e tretë. Pasi që po e shumë që edhe me PSD-n po mirët LDK-ja, llogaritën çfarë gjendje ka ardhur. Kështu që unë nuk mendoj që do të kemi luftë virtuale, do të ketë do të dalë me plan program, dhe mendoj që populli e din kush është fajtor lart dhe tashmë mendoj që është në qytetarin të zi se kush do të votohet, por me sa shohun nuk do të ketë ndryshime në zirë. Në anën tjetër jonë do kolegë që i keni pas në grup parlamentar se di e pash doktori Haxhi Avdyli, e pash Jeta Statovci, Dul nuk e di çka tjetër mundet me qenë element befasus i këtyne zgjedhjeve. A pret ndaj befasit madhe tjetër në lista, ose a del vetë vendosja me na emën 3 interesant? Po, në vetëvendosja është partije hapër, sidomos edhe rinis, profesionistëve, fushave të ndryshme, dhe besoj që do të ketë edhe refreskim të listës, por mendoj që ne kemi bashkëpunu shumë mirë me deputetin Haxhi Avdyli dhe kolegën Statovci. Nuk kemi pas ndonjë problem dhe ata tash kanë vendosur të jenë në pjesë e listës LDK-s dhe nuk kam diçka të shtoj pasi që e kemi kalu 4 vjetë bashkë dhe nuk du t'jem tash të them jo kështu jo ashtu. Nëse s'ke qëllimi as me të vendosën kurth, nuk... Po, apo kuptan, jo, unë përdu të them që... Veç po pyse para, ata merr mendja që damton që ngrej vot, e dyta jemi ka flasim për zgjedhjet e 2020, për zgjedhjet paraproglas, 2021 të kujtohet, Albin Kurti s'ka qenë në flet votim, Nishi ka qenë zbrast, Vjosa Osmani ka pas 300.000 vota, jemi ka flasim për emna